përshëndetje shikues të nderuar me emisionin e sotëm. Pro Vita është një erit ky emision i fundit për këtë vit, ndërkohë që në studio sonte bashkë me ne është doktor Bekim Tateshi, oftalmolog, një erit drejtor i klinikës të smundjeve të syve këtu në Shkup. Doktor Tateshi, mirëserdhët në Pro Vita sonte. Mirëmbrëma dhe mirësugjet. Ishit një ditë gjeshur, edhe pastaj më njerë keni këtu, do me thënë, obligime të tjera, pa marë parasysh se të cilës loj, po me gjithat ju ndatë ko, do me thënë, edhe erdhët në Pro Vita, për qenë këtu, me shikuesit tanë të Pro Vitës. Doktor Tateshi, para së gjithash jeni oftalmolog, po me gjithat, momentalisht jeni drejtor në këtë klinik universitare, e cila, nëse nuk avoj, është njën nga klinikat më të vizituara nga pacientët, sidomos ata të vendit dhe nga brendia. Fillimisht, do me thënë, një letër njoftim të shkurtur, nga se çdo herë në studio ju kemi pasur si oftalmolog dhe zakonisht keni folur për smundjet e ndryshme të syve, por ja, kësaj radhe do të doja, do me thënë, si do e kishit komentuar ju këtë klinik në cilën punoni dhe e drejtonit njëjtën. Po, klinika universitare e syve ose e oftalmologjisë është e formuar diku në vitin 1928, këtu në Shkup, dhe prej atëherë me sukses e kryen veprimtarinë e vetë për të shëruar sëmundjet e syve, si po ashtu në anën tjetër, ky institucion shëndetësor, publik, pra ka për detyre dhe punën edukativo-arsimore, si dhe punën shkencore dhe të them, të gjithë këto bëhen në një hapësir diku prej 4.000 metra katror, ku në këtë hapësir diku 900 metra katror i takojnë salave të operacionit, të cilat i kemi 4, dy salat e mëdha në të cilat bëhen operacionet më të rënda këtu në Republikën e Maqedonisë, dhe dy tjera i kemi për, i themi neve, operacionet një ditore, të cilat bëhen mbrenda ditës dhe pacienti shkon në shtëpi. Po ashtu në qendrën tonë kemi edhe repartin, në të cilën e kemi nda në dy pjesë, në njërën pjesë i kemi kabinetet e diagnostifikimit, dhe pjesa tjetër është pjesa ambulantore, pra ku pacientët trajtohen dhe aty ato janë, mendoj, 24 orë të shtrirë, me shërbimet e plota si në aspektin mjekësor të ushqimit dhe të tjera. Doktor, ditën kur ekipi Pro Vitës vizitoi klinikën e juaj, ne patëm mundësi të incizojmë disa kolegë të juaj për gjegjes të disa kabineteve, ashtu si që quani ju, por me gjithat nuk patëm mundësi të marim gjitha detajet, ose gjithë shka që ka patëm dëshirë të incizojmë, nga se me dëvërtet kishte pacient jashtë zakonisht shumë, si që ndronë puna dhe me ndoni se u din një akësh, mund të them kështu, ose i mundësoni trajtim të mirë fillë gjithë atyre pacientëve që kërkojnë dhe trokasin e dyrët e oftalmologëve? Po, tash nëse flasim për shëndetësin në përgjithësi, juve e dini që është një resor shumë i rëndë, është në njëre shumë vështirë të i përgjigjesh të gjitha kërkesave që i kemi prej pacientëve, por ne e bëjmë maksimumin, duke patur parasysh situatën momentale që e kemi, por edhe ajo që nga kanë djekur me vjetë për shkak të mos investimeve, sidomos në pjesën e ndërtesës, ndërsa në aspektin e aparaturës, aty mund të themi, aty keni, definitivisht, jemi të kënaqur, kemi një aparatur e cila mund të themi që në Balkan, në pjesën, të themi, jug perëndimore të Balkanit, është më e paisura në region, dhe mundohemi me atë aparatur që e kemi, pra ti ofrojmë shërbime tona. Mirë po, duhet të theksojmë këtu se në Maqedoni mjekësia sekundare të themi është atrofuar dhe disi pacientët kalojnë prej mjekësis primare, vinë në atë terciare. Është problem shumë i vjetër dhe pacientët shpesht të cilët janë të pakënaqur me shërbimet në periferi, duan që shërbimet e tyre ti marin në pjesën terciare, pra ne jemi klinika e vetë me universitare. Nga brendia e vendit faktikisht janë më tepër pacientët, do të thotë, nga qytetet e tjera, dhe pse dim se në çdo spital të përgjithshëm kemi, apo jo, e oftalmolog, të cilët gjithashtu janë të suksesshëm, po ja disi gjithë duan të vinë në klinikën universitare. Po është një, të them, një kërkesë e madhe, në të cilën ne mundohemi me atë personel që e kemi, i cili në një mënyrë edhe ajo është i zvogluar për shkak të
si që dini juve të lëvizjes të emigrimit të mjekve, në dy drejtime pra, emigrimin e brendshëm, kalimit prej institucioneve publike shëndetësore në ato private, dhe ajo e dyta ma e dhimshmja është kalimi i kolegve, i personelit të mesëm po ashtu, i cili është shumë i rëndësishëm në këtë problematik, pra kalojnë në shtetet e jashtme, dhe si të them, institucioni jonë është çerdhja, është burimi i personelit i cili pastaj punon në gjithë Maqedoninë, por të themi edhe mund të lavdërohemi se kemi edhe njerëzit tonë të cilët punojnë edhe jashtë Maqedonisë, por edhe jashtë Evropës, dhe ato me sukses i kryen edhe obligimet e veta atje ku janë. Duhet të cektoj se të ceki po ashtu, se ne në vjet diku 25.000 pacienti i trajtojmë. Ajo është një, të themi, një qytet i vogël në Republikën e Maqedonisë, prej të cilëve diku 5.000 trajtohen në kirurgji. Dhe këtë nëse e pjestoni me ditët e punës, dhe të shifni se është një numër goxha i madh, por unë jam krenar me personelin që e kam, si prej të mjekët e deri të ato që e mbajnë higjienën, dhe mundohemi çdo ditë që t'i përgjigjemi kësaj kërkese të madhe. Në rregull, doktor, do doja tani të ndjekim deklaratën e parë të kolegut të juaj, doktor Iljazit, i cili sa do kudo në pika të shkurtura na informon se cilat trajtime ose cilat kontrola i realizojnë, domethënë kolegu Iljazi dhe ekipi i tij merren me pjesën e përparme. Tash shohim çfarë do thotë ai dhe pasi të dëgjoj mund të shtoni nëse eventualisht kam lëshuar diçka dhe që pastaj të lëshojmë edhe linja telefonike dhe besoj se do keni pyetje në adresën juaj. Këtu momentalisht jemi në kabinetin e segmentit të përpara, dhe më thonë kabinet i kompletuar me të gjithë aparaturën më moderne për diagnostifikimin e sakt dhe në kote të gjitha smundjeve që i prekin kornen dhe segmentin e përpara të syrit. Dhe më thonë, ne këtu jo vetëm që bëjmë diagnostifikimin, por edhe fillimin e trajtimit medikamentos dhe përgatitjen e pacientëve për trajtim kirurgjik për çdo smundje e cila i përket segmentit të përpara. Pra, tu fillojmë me të gjitha smundjet që e prekin kornen, i kemi të gjitha aparaturën këtu në që e diagnostikojmë smundjet e kornes, dëmtimet e kornes, qoftë smundjet infektive, të lëndimet, apo edhe të smundjet të cilët janë të trashëguara ose për shkak të smundjeve si keratokonusi apo keratoglobusi dhe smundjet të tjera, të cilët çojnë në ekstazin apo zgjerimin apo trashin e kornes, tu i diagnostikojmë dhe i përgatisim ato pacient për terapi kirurgjike që e kemi në sallën e segmentit të përparë. Pra, këto janë, kjo është kabineti cili merret vetëm me smundjet e segmentit të përparë. O ju gjithashtu merren edhe me ndërhyrjen ose trajtimin e pacientëve me një ndërhyrje kirurgjike, të cilën më pak mjek e praktikojnë, për cilën konkretisht? Po, para dy viteve filluam edhe me praktikimin e intervenimit kirurgjik të cross-linkingut, i cili deri para dy viteve ishte i implementuar vetëm në spitalet private. Është një trajtim i ektazive të kornes, ku ne me anë të përdorimit të riboflavinës dhe rezatimit ultraviolet, të cilët bëjmë në sallën e segmentit të përparëm, arrim që këto korne ne të ndërpresim përparimin e më tim të smundjes. Gjatë këtij intervenim, është bë me edukimin nga profesori nga Bulgaria, gjithsesi nga profesori Qyçukov, dhe këtë intervenim e bëjmë dy mjekë të segmentit të përparë, unë dhe doktor Duma. Është një trajtim shumë i mirë fillt, shumë i mirë, i cili jo vetëm që e ndërpret përparimin e smundjes, shpesh herë kemi arritë që të pamurit e këtyre pacientëve të përmirësohet dukshëm. Dhe në kongresin e fundit që ishim në Holandë, pam se është një metodë e cila ka një ekspanzion. Dhe më thonë, shumë haptas dhe shumë në të madhe flite, jo më për metodën si metodë, a duhet të kjetë trajtim të tilë të këta të sëmur, por folesht e për moshën, a duhet fillohet ma herët, a duhet fillohet që në moshën e hershme, kur bëhet zbulimi, se deri vonë mendoshe që duhet të bëhet në moshat sa më të vona, në atje fillohen bisedat, gjithësisht ishin diskutimet se kilo i trajtimit të këtyre smundjeve duhet fillon që në moshën më të hertë kur bëhet zbulimi i kësaj smundje, nga shkaku se me atë trajtim bëhet ndërprerja e përparimit apo avancimit të smundjes më tem, dhe njëkohësisht këto pacientë shpëtohen që të mos vijë deri te keratoplastika apo intervenimi më i rëndë në kirurgjinë e segmentit të përparë, gjithsesi të zaventimin e
kornes së pacientit me kornen të donatorëve. Keni pacient sigurisht në numërsia? Po, gati çdo vit i kemi 30 deri në 50 pacient. Pacientët tanë që është edhe tash edhe në diskutimet e vona se bëhet fjalë edhe për a kanë pacientët dhimbje ose jo mbas intervenimit kirurgjik, fatmirësisht metodën të cilën e përdorim ne. Pacientët tonë deri më sot ende asnjë pacient nuk është ankuar në dhimbje, që është një problematik në gana shumë kirurgëve të tjerë të në kongresin e fundit që bisedoshte të gjithë shkaku se si duhet në ato vende të ndërprerë dhimbja. Fatmirësisht ne ende nuk kemi asnjë pacient që ankuar në dhimbje dhe sukseset janë shumë të mëdha. Një pjesë të them afër diku 90% e këtyre pacientëve të pamurit është përmirësuar dukshëm, kurse mund të them të drejtë 99% që është bërë ndërprerja për parimit të smundjes. Ja, drejtor, do një koment pas kësaj interviste? Po, kjo është njëri ndër kabinetet e reja tash të renovuara, për shkak se, si u thash, infrastruktura në ndërtesën ku ndodhe momentalisht është pak e rënd, mirë po, patëm fat, duke ju falendëruar edhe fondit të shëndetësisë, arritëm një marrëveshje që të bëjmë një, ta themi, rikonstruim, një riparim të pjesës tonë, pra të klinikës tonë, deri te vendimi për ndërtimin e një qendre të re klinike, e cila nuk e di, a do tjetë aty ku jemi, ose do të dislokohet diku në periferi të Shkupit, që tash nuk është teme bisedës, mirë po, kabinetin që e pam është njëra ndër ato që e renovuam, i dham një apsir më të madhe se ka një aparatur të mjaftueshme. Kolegët këtu e bëjnë detyren me përpikshmëri, se është një pjesë shumë e ndishme, të cilët pra kanë një detyrë shumë të rëndësishme për ta trajtuar pjesën e përparme të syrit, e cila është transparente dhe shumë e ndishme në çdo intervenim. Aty është edhe një ekip i madh, i cili, po ashtu si që thash, i përgjigjet detyrave dhe vizitave të shumë të pacientve që vinë nga gjitha anët e Maqedonisë. Po keni apo jo problem me terminin tim, doktor? Po, termini im është një, themi, një aparat, një aparatur, një ale, si them, i cilin ka ndihmuar shumë. Në disa raste, mirë po, mendimi im personal është tash se aty duhet të kyçen edhe mjekët të cilët punojnë çdo ditë dhe ato në mënyrë më të përpikt mund të tregojnë se çka u duhet dhe prandaj vendosa që në Ministrinë e Shëndetësisë ku është i vendosur ekipi i terminit tim, pra na vizitojnë. Dhe ne prej atyre kërkojmë që të bëhen ndryshime se ai është një program, ai mund të ndrojë në çdo moment nga ana e teknikëve të informatikës, të inxhinierëve të informatikës dhe kemi vendosur që çdo javë ato të vinë në klinikën tonë dhe ne t'i japim vërejtjet tona se sugjerime po edhe këshilla. Ju nuk mund të bëni një program të tillë i cili do jetë uniform për të gjitha drejtimet në shëndetësi. Prandaj edhe oftalmologjia i ka specifikat e veta dhe ne kështu mundohemi javë për javë që ta përmisojmë se ju thash, pa bashkëpunimin e mjekëve, ai program nuk mund të funksionoj, mirë po, mund të themi që na kanë ndihmuar mjaft, që ne si mjekë të dim, për shembull, nesër, çfarë pacient kemi për t'i vizituar, cilët pacient i kemi për operacione, Çfarë pacient sa minuta kërkon trajtim ose kontrollim kështu me radhë gjithçka. Edhe kjo është një temë bisedës se edhe brenda në oftalmologji ju keni shumë degë ku në të këto degë të ndryshme, pra duhet kohë të ndryshme për ekzaminimin e problemeve. Ashtu më tepër derisa isha unë aty hasa në pacient që i njëti pacient prej kabinetit në kabinet që ti teshte, do të thonë edhe u duheshte uzime interne të ipen dhe ja, nga ana tjetër kemi termine. Kështu nuk ka pas dhe ne këtë risi e kërkuam se ne nuk kemi problem në komunikimin koleg me koleg, mirë po nëse nuk ju japin një dokument ose një termin, atë ju nuk mundën atë pacient ta verifikoni, ta regjistroni dhe përveç asaj nuk mund t'ja jepni edhe terminin e arshëm. Kështu që është një risi dhe mu personalisht më pëlqen, mirë po ju thash që ajo duhet të updatohet pra në çdo situatë. Shpresoj se do jetë në të mirën e qytetarëve. Shohim tani regjit, lutem edhe intervistën e dytë, nëse nuk gaboj duhet të jetë profesoresha Jordanova, e cila shkurtimisht informon rreth punës në kabinetin
në cilën atë moment ishte aty, ajo? Поточно сме во кабинетот за ласер фотокоагулација или поточно кажано тоа е кабинет за ласерска терапија на клиниката за очни болести. Jemi në kabinetin për fotokoagulim laserik ose më sakt, ky është kabineti për terapi laserike për smundje të syve. Ky kabinet paraqet një nga pikat vitale të klinikës i cili funksionon që nga vitin 1991 dhe ku trajtohen të smurët që ka nevoj për ndërhyrje të ndryshme laserike. Во најголема мерка станува збор за третман на особи кои што имаат проблеми од така наречените васкуларни заболувања на мрежницата. Бет фјал пр трајтим то персонаве че кан проблеме та што чуајтура смундјет васкуларе, че и прекин чудетарет ме диабет, та цилет кан форма те цактуара та ретинопатис диабетике, до ме тен, ндрюшим на ене те джаку та сюве. Dhe varësisht se për çfarë lloj të retinopatis diabetike bëhet fjalë, ne këtu i trajtojmë në mënyrën adekuate. Исто така во рамки на оваа група на заболувања, каде што припаѓаат уште и така наречените ретинални венски оклузии, значи тоа се загледачите може би појасно ќе биде ако го употребам стариот термин, тоа е тромбоза на венските крвни садови на очите. Në kuadër të këtyre smundjeve, ku bëjnë pjesë edhe ato me okluzionet e venave retinale, do me thënë në trombozën në venat e gjakut të syve, të cilët ka nevoj për trajtim me laser. A, unë është to, isto tak ovde go rabotime? Por këtu në klinikën toni trajtojmë të gjitha problemet e tira. Kemi aparaturën e mirë të sofistikuar, me gjithatë, mirë kishte me qenë që të pajisimi edhe me aparaturën më të re, nga se oftalmologia gjithnjë ka risi dhe avansohet gjithnjë. Një nga profesoreshat e ju, edhe pse tha se gjithçka keni, megjithatë kërkoi aparaturë edhe më të re. Çfarë do të thotë kjo doktor? Profesoria Jordanova është edhe shefe e katedrës. Është po ashtu mentorja e doktoraturës time. Ajo merret mund të themi me një pjesë shumë të ndihshme dhe shumë e rëndë, është pjesa e pasme e syrit. E syrit dhe për fat keq është i vetmi vend, i vetmi kabinet ku trajtohen 1.800.000 ose 2 milion banor. Që është fizikisht e pamundur ti përgjigjesh kërkesave, se duhet ta dini si shtohet jeta mesatare e njeriut, smundjet kronike janë më të mëdha, më të shpeshta dhe janë më me numër. Ky kabinet po, është vërtet se ka aparaturë të mjaftueshme, mirë po e dini si është në disa momente të historisë të themi të klinikës, kemi një zhvillim asimetrik të kabineteve normal. Tash aty në varet edhe prej momenteve adekuate, mirë po kemi bërë çmos që ajo aparatur ti përgjigjet nevojave dhe në plan programin financiar të vitit 2018 kemi biseduar edhe me shefen e kabinetit, pra profesoren Jordanova dhe ekipit tjetër që merret me këtë pjesë, që të mund të sigurojmë aparaturë e cila në disa pjesë aty mungon. Po ashtu kemi një plan që të bëjmë edhe edukim të mjekve të cilët janë në brendinë e Macedonisë, kështu që të themi disa prej pacientëve të cilët mund të trajtohen në brendinë të Macedonisë, në qytetet tjera, atëherë të mos vinë deri në Shkup. Kështu kabinete janë në formim e sipër si në Tetov, në Manastir, në Strumic, dhe kështu nëse kjo arrihet pra në 4-5 qendra, atëherë mendoj që do të jetë shumë më lehtë të jepet përgjigje e kësaj kërkese. Vazhdon apo jo bashkëpunimi mbasi përmendet qytetet e tjera? E dim se ka disa kabinete edhe në Gostivar, në Tetov mendoj se funksionon jashtëzakonisht mirë, nëse nuk gaboj, nga se aty kam qenë, madje kanë filluar edhe të bëjnë intervenime, domethënë pakës më specifike. Nuk di si qëndron puna në Kumana opto këtë. Është e pamundur mos bashkëpunojmë. Ndo njërë mendoja se ne jemi të ndarë fizikisht dhe nuk kemi kontakte, ajo nuk është e vërtet. Ne, si të me mbulojmë njëri tjetrin, kemi pas shpesh edhe ndima në aspekt të aparaturës, të mjeteve hargjuese, nuk e di herën e fundit, për shembol, spitalit e shtatorit, në kërkoj disa pjesë, ja huazuam, ne i kërkojmë në njërë Tetovës, ajo është një gjë normale dhe është e pa mundur më së funksionojë. Jo, definitivisht nga se jeni klinikë universitare, fat edhe vetë edukative. Po mirë, neve jemi të themi edhe qatia e oftalmologjisë. Po, jo rasisht ka nevojë, dhe më thanë, për...
Kthemi në spitalin e 8 shtatori, aty veç ka nisë të formohet një ekip më i madh, se ma para ishin 2-3 mjek, tash numri arrin deri diku në 10, dhe tash ne prej tyre do të kërkojmë edhe ndihmën në gjatë kujdestarive, se është me të vërtet po ashtu e vështirë, një mjek kujdestar, një specializant dhe një motër, kanë raste kur mund të kenë gjatë një dite të kujdestarie, 24 orëshe, mbi 30-40 pacientë, mendoj edhe vetë kam kujdestaruar, dhe e di sa është e vështirë, nga do njerë lodhja fizike atë shumë dikon sa normal pacientët e kërkojnë atë vetëm, po juve nuk mund t'i përgjigjenin çdo herë kërkesave të tyre, mirë po, ju them, rastet kur janë urgjente për kirurgji, ekipi jon i kujdestarisë çdo herë përgjigjet në mënyrë adekuate. Shkojmë edhe... Më falë, edhe çka thatë diku në Kumanov. Në Kumanov nuk kam informacione, di se ka qenë kabineti, motis kam qenë aty edhe nuk e di funksionon apo jo. Pra ndaj ju pyta thash bashkëpunoni ende ndikmoni. Doktor Alia ka po... Doktor Alia në njofë, ka qenë në provita, po nuk e di ku, dhe ku kam vrime. Ato i këshin renovu edhe salat, ashtu si shkojmë të vizitojmë. Duhet, shkojmë të duhet, po. Mendoj që duhet, po. Arsyeja për ta vizituar është se ande tash ka ardhur një aparat i ri për fako emulsifikacion. Dhe aty mjekët, të themi, në një mënyrë të mirë na ndihmojnë, i kemi si barierë pra mës për ta zvogluar fluksin e pacientëve, se Kumanova është një teren shumë i madh dhe duke i falendëruar aty mjekëve, pra disi jemi të shpëtuar, thonë, në thojza prej asaj pjese, nuk munden këtu mëse përmend edhe tetovën. Gjithsesi, pra edhe ato me doktor Nadiun bënë një punë të madhe, kolosale, kanë pas një trajnim në pjesën vitreo-retinale, pra të cilat në drejtimin tonë mund të them që janë operacione mjaft të rënda, por tash ajo adëna duen 2-3 qendra në Maqedoni, sa është ajo, sa pagohet të kemi ashtu, është një pikpytje tjetër, po si do qoftë, shpia jonë është e hapur, dhe aty dhe mund të vinë të trajtojnë të gjithë mjekët të cilët mendojnë se mund të ndihmojnë në pacientëve. Nëse shkojmë në lindje të Maqedonisë, Shtipi është po ashtu, qendra në Shtip është një qendër e përgatitur mirë dhe i përgjigjet atyre sfidave të asaj pjesë ande, normal, edhe ato e punojnë pjesën e fakoj emulsifikacionit, pra, operacionet e kataraktit, po ashtu edhe ato e kanë aparaturën, si që ka të tova, pra, jemi shteti i vetëm që i kemi tre aparate të asaj fushë, që nuk e ka kërkush këtu në Balkan. Aty edhe ato janë duke u përgatitur për trajtim të pacientëve me ndryshime në pjesën e pasme të syrit, dhe duhet ta përmendim strumicën, e cila po ashtu mirë funksionon në atë pjesë. Këto ditë arritëm një marveshje për bashkëpunim shkencor, tekniko-shkencor, midis dy institucioneve, prej institucionit ton, do të shkojnë dy mjek në Strumicë dhe ato përveç trajtimit, pra do bëjnë edhe edukim të personelit atje për trajtimin e kataraktit. Duhet ta them pra edhe qendrën në Manastir, se spitali i Manastirit është spitali më i vjetër që ka dhënë shërbime oftalmologjike në Maqedoni. Themi ato prej kohës të otomanëve, pra ato e kanë pas atë spital, tash normal, jo si këto modernet, mirë po, bashkëpunimi edhe me to është i nivelit lartë, edhe ata kanë trajtim të kataraktit në mënyrë kirurgjikale, këtu është edhe prilepi, kështu që... Do me thëmë pëthuaj se jeni të... Po, jemi të mbuluar se ne kemi edhe një shoqat të oftalmologve të Maqedonisë, ku profesoria Jordanova është kryetare, dhe kemi takime të shpeshta, kishim edhe një kongres të suksesshëm, edhe ju ishit dëshmitar verës në Ohër, dhe aty u pasë sa neve punojmë dhe si punojmë, dhe më vjen mirë që kolegët që na erdhen mysafir për vendve tjera, për rreth, po kishim edhe mysafir jashtë Evropës, të themi që u habitën, ose u kënaqen me atë që ndigjuan se çka punohet në një vend se ju e dini si e trajtojmë Ballkanin. Atëherë, jeni drejtor, me gjithse keni aparatet e sofistikuara, keni profesionist, qëfar do bëni që t'i këtheni i pacientët, doktor? Që të mos shkojnë në spitalet private ku paguajnë shumë atë mëdha, do me thënë parash, a për shërbimet e cila do me thënë i ofroni edhe ju? Dëgjoni tash, spitalet private
Pa i përmendur emrat, jo, kuptohet, po thjesht disi për të mirën e pacientëve është që t'i ktheni ju qytetarët, po, të kanë besim që edhe në këto spitalet që i përmendet ju, s'paku një perde ta heqin, pse të mos heqin në klinikat të cilat ose në spitalet që i përmendet ju në qytetit dashur. Kam qenë unë deri tash, gjatë edukimeve të mia, kam kalu shumë shtete, disi... në shumë kontinente, si të them, spitalet private dhe ato publike janë komplementare. Mund të them që në Maqedoni është një përparësi që u paraqiten spitalet private, se neve na kam bet ajo e sistemi të kaluar se shërbimet shëndetësore duhet jenë falas, për ato nuk duhet të paguar. Bile edhe ju kur kërkoni që duhet të paguat participim, që me ligjë është diku 10%, shumica për tyre edhe, si të them, nuk duan të paguajnë edhe atë pjesë, po që është e pa mundur. Tash shteti ka arrit që të një pjesë pacientëve tonë, pra të lirohen edhe nga participimi që është një gjë e mirë, mirë po ajo duhet pastaj normal mbulohet nga Ministria e Shëndetësisë. Që thoni juve kalimet prej të spitalet publike në ato private, unë mund të them që ka edhe anasjelltas, pra pacientë që janë në spitalet private dhe vinë te neve. Jo, kam dëgjuar që edhe shumë komplikime nga spitalet private, ndoshta nuk është hije tani e rrugës të themi këtu në studio, vinë pastaj për te ju në klinikën universitare për t'i korrigjuar. Domos do t'i pranojmë, te ne pacienti nuk guxon të kthehet, nuk guxon në asnjë mënyrë, edhe pse shumë pacient vinë, themi, pa udhëzime, me kokë në vete, i është kujtuar të vjenë ora 1, 2, 3, ne pacientët kur nuk i kthejmë, derisa të arrim që të formohet një qendër urgjente, sidomos në Shkup, ku dhe të bëhet edhe ajo, si të thomë, mënyra e regrutimit të pacientve deri në spitalet adekuate. Kështu që duhet të kthejmë të ajo që spitalet private, oftalmologike, sidomos në Shkup, disi duke e bërë atë garën ndërmjet atyre dhe neve publike, normal, çdo njëri me qëllimet të ndryshme, disi ka ndikuar edhe të neve që ne të arritim atë shërbimin, kualitetin e shërbimit që duhet të hapim pacientëve, se ne këtu kemi edhe spitale që kanë ardhur edhe jashtë Maqedonisë. Për shembull, nuk është me rëndësi, unë kam qenë në shtetin e këtyre spitaleve, kam qenë edukime dhe kam bet pa tek si është zhvilluar dhe në çfarë mënyre pra bashkëpunohen midis spitaleve private dhe atyre shtetërore. Mirë, po këtu ka edhe një problem tjetër se si u thash më para, a qendra klinike në Shkup, Nëna Teres, është çerdhja e edukimit të gjithë personelit që është në Maqedoni. Se fakulteti i mjekësisë në Shkup ka traditë disa dekade dhe në mënyrë të suksesshme arrin të edukoj kuadër. Dhe ne ai kuadër, si thon kuadri të spitalet private prej ku ka ardhur? Ato kanë ardhur prej qendra klinike dhe kjo pak ndikoj në zbrazjen e vendeve të punës. Pastaj ndodhi çka ndodhi, ato nuk mundën disi të zëvendësohen dhe njëra prej detyrave që ja kam dhënë vetvetes është që numri të punësuarve në klinikën universitare në Shkup të arrijë numrin sipas metodologjisë që e ka përgatitur Këshilli Drejtues dhe menaxhmenti i klinikës. Unë muajin e parë sa erdha në klinikë, pra mora leje nga Ministria e Shëndetësisë për punësim, se ne duhet të arrijmë diku në numrin 105, a momentalisht jemi 80. Dhe ky gap, pa kjo mungesë për 25 reflektohet në punën tonë të përditshme. Unë atëherë pata normal, për kolegut Taravari pata një feedback pozitiv, si që ishte edhe... Shpresojmë se tani edhe nga Ministri... Zotit Orhanit edhe Zotit Donqef në fondin e shëndetësisë, të cilat më përgjigjen pozitivisht edhe shumë shpejt, që ishte për habi edhe për të lavdruar, mirë po atër pengesa e vetme ishte Ministria e Finansave, jo që ato nuk janë të interesuar në ndimojnë, por ishte momenti i zgjedhjeve lokale në Maqedoni. Dhe shumë projekte ma mermenja nuk kanë mundur të realizohen, dhe shpresoj që tani pas viti 3 do insistoni që të realizohen këto ide si drejtar. Unë shdoj në jetën time, kur i kam vënë një pikë synim vetes, atë e kam bërë në mënyra të lloj-llojshme, kam vepruar dhe kam arritë të qëllimi. Nëse më jepet shansi, unë jam i përgatitur që kjo klinik ta marrë statusin e klinikës udhërse në pjesën në regjionin këtu,
kur jetojmë tash mos na kap euforia se është vështirë. Vështirë është, nuk është as lehtë, po spitaleve evropiane. Dua të them edhe këtu edhe një moment, disa spitale private në Maqedoni, pra në fushën e oftalmologjisë, bëjnë operacione që ne nuk i bëjmë. Dhe kemi arrit marrëveshje me fondin e shëndetësisë, që ato pacientë mos shkojnë jashtë shtetit, se është maltretim për pacientin. Shkurtohen shpenzime gjitha, po... Shpenzimet, pse edhe shtetit humbe, atër ato operacione të bëhen në spitalet private dhe ato të pagohen nga të mbulohen, të themi... Pagohen të ju ma mermendja, klinik. Po, prej fondit të shëndetësisë dhe kjo funksionon mirë, po si që mora informata nga disa drejtor të menaxhmentit të këtyre spitaleve, edhe ato nuk munden ti përgjigjen ati fluksit të madh të pacientëve që i kemi. Ose nevojave të pacientëve, po. Hapja e spitaleve private nuk duhet të quhet si një dëm, por përkundrazi është, ju thash, është një proces komplementar midis këtyre dy fushave. Tash normal, ju thash, ato kanë qëllime të tjera. Po, interesi i qytetarëve është kemi klinikën publike, doktor. Po, tash, dëgjoni, juve... Rregull është, po, juve, shkojmë me temë tjetër. Për shembull, për të operuar prej kataraktit, te klinika jonë duhet të pritni diku një vjet deri në një vjet e gjysë. Që pacientët tonë nuk mund ta kuptojnë. Për shembull, unë kam qenë edhe në Londër. Po, dhe nuk mund të kuptohet edhe atë. Kam qenë edhe në Vermont, në Amerikë, në pjesën veriore të Amerikës, ku pacientët për ta operuar kataraktin pritin deri në 2 vjet. E njëjta është edhe në Turqi, ku isha gjatë edukimit, në Gjermani. Po, mos harroni se numri i banorëve tek ne është pak më ndryshe se atje, apo jo? Po, është pak, është pak. Edhe ajo ka, të ndrejmë temën këtu, shkojmë tek kabineti tjetër, ama mermenia që ka qenë dikur më i preferuari i juaj. Ndoshta mos them edhe më i preferuar. Jo, unë ende punoj aty, ende punoni, po megjithatë tani. Po unë si them, e quaj veten drejtori i cili shumë pak ri te zyra e drejtorit se nuk mund të shkëputem nga puna ime e përditshme të cilën e bëj çdo ditë si në rregull. Shkojmë me kolegun e juaj doktor Igorin, në regji ta dëgjojmë edhe këtë intervistë dhe pastaj pas disa minutave më njëherë mund t'i lëshojmë edhe linja telefonike, se di si koha po ik shumë shpejt, po, regji. Vovoj kabinet, se prezidua cite për vremeni rodin i bebinja, kako rodin i shtose na ginekologia Skopje, kako i shtose praqja të na treshnosta në Republika Makedonia. Në këtë kabinet kontrollojnë të gjitha foshnjët e lindura para kohës, si ato foshnjët e lindura në spitale ginekologjike të Shkupit, por dhe ato në qytetet të tjera të vendit. Kontrollojnë syt, pasi që me lindjen e parakoshme vjen deri tek dëmtimi retinës, ose paraqitet retinopatia premature. Kjo diagnoz zhvillohet në më tepër faza, varësisht nga faza e sëmundjes varet dhe mënyra e mjekimit. Por shpesh ndodh që ky problem të zhduket vetë vetiu ose të regredoj. Ova znaqe, indirekte në oftalmoskop, ko është të një poslujë një pomaga o pregledat në prevreme rodenit e deca, to është në retinata. Ky është oftalmoskopi indirekt që në ndihmon gjatë kontrolimit të foshnjeve të lindura para kohe me retin. Me këtë aparat kontrolojnë retina duke përdorur thjerëzën asferike për 20 apo 28 dioptri për zmadhim më të madh. Pas diagnostifikimit, varësisht nga faza e dëmtimit, ashtu dhe ne i trajtojmë. Pra trajtojnë mendimin e laserit i cili emeton dritë infratokuqe. Ky laser shërben për destruktimin e retinës periferike ku ka neovaskularim. Точно та бројката не се кажу, мислам не се кажу, не се знае точно, ама отприлика не едно од 20 деца се појавува тој проблем, тоа е прематурната ретинопатија. Кове të fundit këto probleme janë më të shpeshta. Numri i sakt nuk dihet, por afërsisht prej 20 foshnjëve të lindura para kohe përballen me këto problem. Dhe nëse nuk diagnostifikohen me kohë, mund të vijë deri tek humbja e plotë shikimit. Me rëndësi gjithashtu është dhe trajtimi me kohë dhe dhënia terapisë adekuate. Në këtë kabinet, doktor, nëse nuk gaboj, po më mermenja se nuk gaboj, se kemi trituar këtë temë edhe më parë, po është një kabinet ose janë mjekët, specialistët oftalmolog, të specializuar për t'i trajtuar fëmijët e lindur para kohë me diagnozë në vete. Doktor Igori sqaroi pak a shumë, keni diçka të shtoni në këtë drejtim dhe aq më tepër kur e kemi pritë do aparatin i cili ju duhet, ju mungon akoma dhe ende se keni siguruar. Po ky kabinet funksionon diku prej vitit 2009 dhe kam dhënë shumë mund që ky kabinet të mbijetoj, se ishim në një periudhë kur ishte edhe kriza e madhe financiare në Maqedoni dhe disi nuk arritëm të pajisim me gjitha aparatet e optimale, pra mos them tash aparate të sofistikuara. Ne për fat të mirë atëherë e siguruam lazerin,
këtë që e tregoj kolegu pra, për laser fotokoagulacion, aparatet këto oftalmoskopët indirekt, të cilat janë prej atëherë, dhe për fat të mirë aparati laserit normal, ai servisohet prej njerëzve adekuat, serviserve në Maqedoni, dhe ne pa problem pra i kryen të gjithë funksionet, unë edhe njerë dhe them, kjo është kabineti im më i dashur, por unë atë e lash për në fund për ta renovuar, që mës qoj mesaj jo adekuat të kolegët, edhe ajë së shpejti kjo kabinet dhe jetë po ashtu i renovuar, dhe kam marë premtime që aparati RETCAM, cili është një aparat. A mundet që ndërprej dhe shqarimet për RETCAM aparatin, pakës më vonë, shofim nëse ende kemi në linje telefonike shikuesin. Alo, mirë mbrëma? Alo, mirë mbrëma? Përshëndetje, urnani, jeni në Provita? Vë përshëndes edhe juve dhe mjekun. Ju falinderit, urnani. Për përbërët, ndigjove unë mjekun, sa që i... Mirë që jonë një vatë në ambulantat e mjekët ku e dirume. Po një shkume të privat në të kushi e mendim social në. Një shkume 100-200 euro, ku ti morëm në je? Ato në të fatin në analizat, ajo, në qa që se ki, që në të bojnë ato, vetëm që të asur. E në kur dhe në fund, të 100 euro. Ku ti morëm? Ato 200 euro ta pagun privat në ne... Mjeku nuk tha të shkoni, zotni, mjeku tha që mund të shkohet në disa raste dhe jo rasisht... Doktor, urnani. Falim deri të paracitje, ashtu si shkohet në... Ja të tregojnë e pate, sa mundu më në? Urnani. Alo. Urnani. Alo. Më fani pak, të tregoj. Urnani. Po ne e kina rasta, lembron për të tove. Kohat që të mbëllata, kur dhe shkosh, tregon të thëtaj duhet të bërshehën, duhet të bërshehën analizën, të shket, qatë... Qfar probleme keni ime? Vetëm pak, a mundet njerë, mire ka doktori... Dhe duhet përbush 800 miliard, 700 miliard, në ku di më shëtë fore? Regull, qofim qka mund të thot mjeku, me gjithse, s'paku ndë një problem shëndetësor të kishim të qartë, dhe në bas të ati, t'ju sugjeron mjeku qëfar të bëni, se... Mund të thërë që gati shdo dit ka ankesat këti loj, të këti tipi, pra pacientet të cilët me vet iniciativ kanë shku në për ambulantat private dhe normal i kanë paguar shërbimet ande dhe tash në mënyrë retrograde kërkojnë që ato mjetet të kthehen atyre që me ligjë është e pa mundur. Andaj une apeloj këtu, që pacientët me vetë iniciativë mos shkojnë në mjekime jashtë shtetit dhe pastaj ato shërbime të kërkojnë në mënyrë retrograde refundimin e tyre, pra si që thash është e pa mundur. Unë ju thash që të neve pagohet vetëm participimi. Edhe pse pritet shumë. Pritet shumë, kjo është e vërtet. Duhet durim dhe maksimalisht i përgjigjemi kërkesës të pacientëve. Në regull. Dheri sa eventualisht paracite dikush jetër, shkojmë me shqarime që thatë për RETCAM. A e ishte një aparat i sofistikum, i cili është mëse i nevojshëm për një trajtim të mirë fit. E aq më tepër që sot më kujtohet, doktor, këtë thoshnit se në vend se ti mbani në tru ose në kokë filmet, imajet e fëmive me probleme në sy, atëherë do i kishit në dosja, po? Po. Si që ndronë puna tani? Po, nuk e di. A e një afer apo jo ta siguroni këtë? Unë jam i sigur që ajë aparat në 2018 dhe të vijë në klinik. Kam bisedat e para, i kemi bën me disa firma private, të cilat po ashtu mundohen të nëndimojnë që ajë aparat të pagohet me ma shumë rata. Po ashtu kemi disa kontakte me ambasadat të ndryshme. Është një shoqat e disa motrave me preardje nga Velesi që jetojnë në Gjermanit, të cilat disa herë nga kanë dimuar me instrumentet vogla që i përdorin të ato foshnje. Po, ato gati 80% janë prej motrave nga Velesi i themun. Ato po ashtu tash të ambasada Gjermane na e kanë donuar edhe një oftalmoskop indirekt dhe ato na thanë që kjo është maksimumi që mund të bëja shoqata atyre. Bile shoqata atyre quhet shoqata e fëmive me retinopati prematurike nga Maqedonia. Unë kam qënë mysafiri i tyre në Gjermani dhe bëra një trajnim dy javësh në Gettingen.
Kështu që me donacione edhe sa herë kam jam drejtuar themi njerëzve adekuat për këtë problematik, çmimi çdo herë është duke i madh, por ai nuk duhet jetë i madh se bëhet fjalë për kabineti jon deri tani ka laseruar mbi 300 fëmijë. Një operacion i tillë që bëhesh më para në Republikën e Turqisë është 8000 euro. Tash nëse i kalkulojmë do të vimë në numra marë mense dhe kështu që ne si kabinet e meritojmë një aparat të tillë i cili dhe jetë shumë më i mirë për diagnostifikim në krahasim me këtë që e bëjmë tash. Unë nuk thonë që ne tash nuk mund t'i diagnostifikojmë rastet, ju garantoj që ajo 100% bëhet si duhet, mirë po këtë që thatë juve normal se aty gjatë tezës të doktoraturës time u analizuan diku 5000 foshnje edhe është e pa mundër ju t'i keni në memori edhe pse janë do raste që nuk mund të harohen gjithë jetën, mirë po, aj aparat është i nevojshëm si në aspekt të diagnostifikimit të foshnjave, po ashtu është shumë i nevojshëm për telemedicin, midis, të themi, qendrës që ndodhet në Shkup, dhe të themi qendrës ku unë jam edukuar në Novi Sad, pasaj profesorja jonë është edukuar në Chicago, është në Gjermani një qendrë, kështu që mund të dërgojmë fotografi, se janë disa raste shumë të ralla. Që unë në karierën time 10 vjeçare, në njerë edhe vetë habitem që ka shofë, se lindin foshnje me javën e 24, 25, foshnje me 600 gram, që une kur kam studuar, që une se përgjigjesha profesori tim se dhe mbjetoj një fëmi me 600 gram, unë dështë të bje për provimi. Dërsa tani është e kundër, tani është e kundër, ta dhe nga dënje, prindet nuk e kanë të kjartë që ka ndodhë. Ju e jaspjegoni me fjalë populore, se unë të ashtë dhe bëj këtu një laser që të ndaloj prishen e ene dhe gjakut, pa ato nuk e kanë të kjartë. Edhe drejta e tyre është të shofin se qka ndodh me syrin e fëmijëve të tyre, kjo të ndodh. 2018-ën ajo aparat do të sigurohet me siguri. Vetëm në klinikën tonë, apo jo trajtohen këta fëmijë? Po. Madje shpesh herë edhe mjekët shkojnë në... Për fatë të mirë në Maqedoni, të themi, si tomë, në çdo të keqe ka dhe të mirë. Në atë që rastet patologjike të shtatë zanisë trajtohen vetëm në qendrën universitare për ginekologi dhe akushëri në Shkup, na jep një përparësi që ato foshnjet i kemi afër. Dhe ne për qendrës tonë për ato oftalmologjisë kalojmë dhe i vizitojmë çdo javë fëmijët në për inkubator, si dhe normal unë jam inkuadruar edhe në disa spitale private, ku po ashtu edhe ande vizitohen, kontrollohen dhe trajtohen këto fëmijë. Për fat të mirë, 3 vjetët e fundit edhe kolegu Igor Isianoski është i kyçur në këtë projekt të madh, besoj që duhet aty të angazhojmë edhe një mjek ose mjeke normal dhe të mundemi të rumbullaksojmë këtë projekt i cili zgjatet për vitin 2009. Ne duhet të jemi krenarë që vetëm në Maqedoni, në region e punojmë në mënyrë protokolare. Pra, për fat keq kemi shumë pacientë prej Kosove, prej Shqipërie, prej Serbisë Jugore. Kemi pas disa pacientë edhe për Greqisë veriore, pas taj prej Bugarisë përëndimore, kështu që kjo në dëshmon se ky ekip duhet të pajiset me një aparatur të tilë që të mund të përgjigjet jo vetëm kërkesave në Maqedoni, por edhe më gjerë. A të tëtë kjo se fëmija, gjitho fëmija lindur para kohë mund të jetë pacient potencial, ose do mos do, dhe me thonë, mund të ketë këtë problem? Gjatë tezës të doktoraturës time, vërtetova se protokolli amerikan, të cilin neve e përdorëm gjatë, edhe nuk është adekuat për nën qiellin ton, aty vërtetova se foshnje që janë pak edhe ma të mdhaja në krahasim me protokollin e amerikanve mund të zhvillojnë retinopati të prematurit, dhe kjo nuk është rastësisht, se këtu është shumë kjo problematike lidhur me neonatologjin. Sa më të zhvilluar janë ato, ne kemi foshnje me peshma të ullët dhe me javë gestacionale më të vogël. Sa më shumë probleme ka neonatologia, a i ka. A, që më te për më mërmenit? Atër, edhe këtu i kemi problemet më të ndaja, se nuk është e mundur një motër e cila punon në neonatologi, një motër medicinale, të punoj me 7 foshnje. Unë e kam thënë dhe them dhe të athem, ato për mu janë hero të mjekësis në Shkup. Ato bëjnë një luft pa kompromis, me gjitha ato komplikime që i kanë, jo vetëm me sytë. Problemet e syve është një segment. Ato kanë probleme me frymarjen, me trurin,
me mëlçin, me gjitha organet që i ka. Normal se prandaj themi prematur. Domethënë është diçka që nuk e ka arrit pjekurin. Dhe janë ato momente shumë kyçe se një fëmijë që lind para kohë, ato jaf që duhet të jetë te mitra e nonës, e cila është inkubatori më i sofistikuar. Më natyral. Që na e ka fal Zoti pra. Dhe ashtu inkubatori unë nuk më merr mendja që njeriu ndonjëherë do mund ta shpikë, tash nuk duhet të jem pesimist, po ato javë që të humbura në mitër nuk mund të kompenzohen aq lehtë me inkubator, po edhe me trajtimin e mjekëve. Duhet ta them edhe atë, ju lutem nëse kam mundësi edhe një minutë. Në Amerikë gjatë qëndrimit tim e pash një screening të retinopatisë të prematurit, e cila funksiononte si ora e Zvicrës, të themi. Mirë po, edhe ande 400 fëmijë në vjet, në gjithat popullat, pra, mbesin të verbër nga kjo problematik. Për fat të neve, pre kur e kemi nisë për 2009, diku 25 sy nga kam betë të verbër, do me thanë, të ndojnë fmi të dy, të ndojnë fmi për fat, vetëm njëri sy, dhe kjo zdo erë mundohemi pra që këtë numër të zvoglem këtë përqindje, por e kam parë edhe gjatë tezës të doktoraturës që nuk mund të ikim përqindjeve të cilat i kanë shtetet në Balkan edhe shtetet në Europë. Besoni përqindjen që e kemi është ma e vogël se në Serbi dhe Kroaci. Në regull, vetëm ti përkujtojmë shikuesit se në studio kemi doktor Bekim Tateshin, drejtor në klinikën universitare të smundjeve të syve, me cilin po flasim për kushtet, rrisit, problemet në këtë klinik. Doktor, theksuat numrin e të punësuarve që është si pas qush nuk mjafton, duhet rritet këj numër, në dha disa sharime, se do bo një qmos që do më thanë që të rrisni numrin e të punësuarve, por cili është problemi tjetër për cilin do kishi dashur të ndani ca minuta, ose disa informacione me shikuesit e provitë, se jemi ediku një... Nga fundi, po? Tash duke rumbullaksuar, jo krejt në fund, po me gjithatë, jo rasisht, ju thash, unë zdojë nuk kam pas koktu, ti të regojtë të gjitha, ajo është mirë. Jo vetëm jo, qdo kush që vije këtu, thot që ajo dhe shumë që ka nuk thash, po jo rasisht, kemi cikl, kemi vitet të tëra që realizosh, kemi sion, pas taj kemi... Në klinikën tonë, përveç këture kabinete që ndizhuat, kemi kabinetin për lentet e kontaktit. Kemi kabinetin e angiografisë me fluorescin. Kemi kabinet të rëndësishëm për eko-diagnostifikim. Kemi kabinetin e glaukomit, kabinetin e perimetris, pra fushës të pamë. Ka atë që e pamë kabinetin e lazer fotokoagulimit, kemi kabinetin e strabizmit dhe shqyqimit të dopsuar, si dhe atë që e pamë pra kabineti i ropit. Kret këto, pre kur kam ardhë, jam munduar që çdo kabinet të bëhet në mos ma shumë bare një lyre e mureve dhe ai kabinet të marrë një formë adekuate se besonin ndërtesa shumë e vjetër. Ajo është e ndërtuar diku pas tërmetit katastrofal në Shkup dhe prej atër aty shumë pak është intervenuar. Ne arritëm një marveshje pra me Ministrinë e Shëndetësisë që jo vetëm klinika e oftalmologjisë, po të gjitha klinikat të ndahen në mjetet të caktuara dhe ajo të mund të renovohet. Unë e pata fat që i kisha dhe ne e renovuam repartin tonë, i cili ka marrë një formë këtë tjetër, e renovuam salën e operacionit, e cila kështë e problem me qatin. Shtu që neve gjatë tërmetit që ishte tash vitin e kaluar, ranë këtë plakat në salë të operacionit. Në basë vërshimeve që u bonë në Shkup Shirat e Mdhaja, qatia pikonte. Si në shumë klinika tjera. Po, pastaj patëm edhe një fatkeqësi, plasën gypat e nxemjes qendrore, dhe kretë kjo ndikoj që 2-3 mujë më spunojmë hiqë dhe besone që detyra e parë për kure mora funksionin e drejtorit ishte sala e operacionit të e cilë argjuam shumë mjete për fatë të keqë argjime që i bëm e kaluan edhe atë që e parashikuam se ta është ndoshta nuk është e për të folë veç kablot e rrymës ishin atë shumë të vjetra sa inxineret e rrymës ta në than që kjo është e pa mundur dhe si kemi pas faqë nuk është paracit në një zjarë. Dhe kështu që... Ta një keni reguluar, besojnë se nuk do ngeni me kaqë... Jo, nuk do ngeni me kaqë, thashe edhe më parë që patëm fatë, ne morëm edhe mjetë shtes nga fondi shëndetësis dhe tash me njërë mbazitit të ripra do vazhdojmë edhe me renovimin e disa kabineteve tjera dhe në fundët mbetet edhe ambulantë. Nuk e di tani fund viti shkon zakonisht nga përfoja e përparshme?
e më parshme, e di se bëhet fjalë edhe për ndarjen e bugjetit e kështu me radhë, nuk e di tani është ndar apo s'është ndar, a është i mjaftueshëm apo s'është i mjaftueshëm. Ishim në bisedë me dy drejtorët e planet e juaja. Ishim në bisedë me dy drejtorët e fondit të shëndetësisë, kishin një takim shumë të frytshëm. Ato i ndigjuan planet tona. Normal pranuam edhe kritika për do pjesë ku nuk e realizuam planin dhe u morëm vesh që të kemi një takim 3 mujorësh, jo një vjetor, se të shohim brenda 3 muajve çka kemi realizuar dhe çka jo, kështu që të mundemi ato të mbulohen. Doktor, thatë kemi këtë, çka nuk punohet edhe çka nuk ka, që duhet të ketë një klinik universitare? Locus minores ose pika e dobët e klinikës universitare, por edhe në përgjithësi në Maqedoni, në pjesën e oftalmologjisë, është kirurgjia segmentit të pasëm. Ne kemi kolegë prej aty që sot janë shefa në Zvicër, në për reparte të kirurgjisë vitro-retinare në Zvicër. Do me thënë ka dalë prej asaj shpije. Kemi dy kolegë të cilët punojnë në spitalet private këtu në Shkup dhe disi, a ekipu zvoglua atë shumë, sa që tash profesoria e cila ka mbetur e vetëm, nuk mund t'i përgjigjet edhe nëse ajo maksimalisht donë të kryjë punën e vetë. Pra ndaj thash, është bërë... Po është dëshira e mjekve, kolegve të ujaj për të specializuar në atë drejtime? Po këtu është edhe ajo se ndoshta është dash me kote reagohet, se për të trajnuar një specialist në atë fush duhet kohë pak më tepër. Unë gjatë kongresit në Okër, pata rast të takohemi me profesorin Stefanovic, i cili ishte... edhe në teto, pra është... edhe mentor, faktikisht. Unë mentor, ajna ka ndimu disa e... ka qenë klinik edhe më përpara, po. Një profesor që nuk e di çfarë fjalë, më të mirat them, çdo e na ka ndimuar, vjen nga qendra klinike në Beograd, atëherë ato na patën një edukim të shkurtër vetëm për kalimin prej metodës të vjetër në të re, për trajtimin e kataraktit, për fatë të mirat e bën për një javë. Dhe kemi arrit një marveshe që vitin e arshëm ajtë do të trajnoj dy kolekton të cilët një pjesë të edukimit dhe të kalojnë në Shkup dhe një pjesë dhe të kalojnë në Beograd, por unë më shumë insistoj që ajo tjetë në Shkup që të mund të punojnë, se unë disa herë kam qenë në trajnime. Edhe në barë ekipi, tërë ekipi që duhet aty, po është problem të trajnohesh diku jashtë, a nuk ke të drejtë të punojsh me pacient. Me pacient, në rregull, tem në vete, edhe si ndikojnë këto mënyra të specializimit, ndoshta në ndonjë emision të ardhshëm me disa koleg të profileve të ndryshme kuptohet koleg të juaj. Doktor, krejt për fond, do doja edhe një çështje paharuar, se tani janë festet e fund vitit, mjetet piroteknike do të përdoren me të madhe, duke u nisur nga të mëdhenjtë, po gjithsesi nga fëmijët. Dhe doja këshillat të juaja në këtë drejtim, si oftalmolog. Unë disa herë edhe në përjetet sociale kam reaguar personalisht. Se më së pari dëmtojnë do këtë sytë, pësojnë edhe duan, gjymtyrët, nëse nuk gaboj. Jam diku në klinikën e syve prej 2002-shit. Dhe normal, si isha mjek në fillim. Këndi pas edhe kontakte më te. Po jo, ma shpesh isha dhe kujdestar gjatë vitit të ri. Nuk ka pas kujdestari gjatë vitit të ri që mos ketë fmi, sidomos fmi. Shumë rallë ma të moshuar, që nuk kanë dëntime të syve prej mjeteve piroteknike, dhe unë këtë nuk mund të kuptoj. Por ne çdo njeri duhet niset prej shtëpisë vetë, unë e bëjmë maksimumin që fëmijët e mi sa më pak të meren me këto mjete gjatë festave. Nuk thatë të mos meren hiq, po sa më pak. O tash, normal. Ose nën kontrol, apo jo? Duhet këtë një kontrol, ato fëmiju nuk mund t'i ndaj nga shoqëria jonë, se ne jemi pjesë e kësaj shoqërie, mirë po të jetë ajo e kontroluar. Dhe këtu apeloj si prind mas pari, edhe si mjek që kjo, sidomos të prindet, që të kenë kujdes që fëmijët e tyre mos kenë kontakt aq të madh. Besoni unë është e habitshme ndonjëherë rreth shtëpisë, gjithë ato zhurma ndigjohen pa ndalë, 4-5 orë dhe më duket jo normale që një fëmijë të argëtohet 4-5 orë me një lojë të rrezikshme. Dëmtohen syt? Dëmtohen syt shpesh, më kujtohet në një kujdestari, diku pre orës 1 deri në 4 në mëngjes i kam pastruar mbetjet të cilat janë si metal, tash nuk jam i sigur, po gjatë pastrimit ato e jepin një zë të metalit, një tingull të metalit dhe e mbaj mend një fëmijë i cili i humbi 3 gishtat e dorës, por syt për fat të mirë shpëtuan, se ato ishin në pjesën e përparme të syrit dhe ishte një operacion 3 orësh, por në fund kur të nesëm e ku pacientit ja qelën fashët dhe të tha që më shef pa problem, gjithaj mund ishte i arsyeshëm
dhe më vjen mirë që ai fëmijë disa herë kam parë në klinikë. Tani jeni drejtor, a e keni përgatitur ekipin eventualisht për raste të këtilla? Maksimalisht 24 thyer për 7. Rekull. Drejtor, eventualisht shkurtimisht nëse edhe keni ndonjë porosi në adresë të shikuesve të provitës, mund ta bëni, ta shfrytëzoni rastin, jemi në fund të emisionit. Unë dua juve njerëz të përshëndes. Kam thënë disa jeni gazetare rallë që i prezentoni pjesët pozitive të shëndetësisë, dhe është një kolegja juaj të cilën njëherë kam pyet pse nuk keni ardhur njëherë të bëni një intervistë me një pacient të cilin e kanë sjell familjarët për krau, dhe ai mbas 6 muajve një arsimtar im në Struk e pivëm një kafe dhe ai erdhi me veturën e vet private. Do me thënë erdi vetë dhe pim një kafe dhe isha krenaqë si nxënës dhe mundësova një profesorin, një arsimtarin tim pra të mund shofe. Dhe duhet këto raste të prezentojnë, ajo më tha që ajo mision nuk do të kishte pas shikueshmëri dhe nuk e kuptova këtë gazetare. Po, provitam duke shikuar. Pra da e thashë, unë ju përshëndes që juve nuk e di sa vjetë punoni edhe unë nuk e di sa erë ka marë pjesë këtu dhe me çdo vi me kënaqësi, do shta kam bërë një pauzë të vogël. Më vjen mirë që jepni rast edhe mjekëve të rinj që edhe ato të dalin në sipërfaqe. Mos harroni se kur ka filluar ky emision, doktor, ka filluar me mjek të rinj. Në atë kohë keni qenë ju edhe shumë tjerë kolegë të juaj, po në atë kohë dhe në atë moshë kur tani domethënë janë këta mjekët, të cilët kohë pas kohë i marrim në studio. Ndoshta nuk kam çdo herë kohë ta shoh emisionin tuaj, por ju ndjek edhe në Facebook dhe shoh dhe jam i kënaqur që shoh mjek nga profile të ndryshme, mjek të cilët edhe vetë nuk i njoh, që është shumë gjë e mirë. Është emision edukativ, informativ para së gjithash, pastaj edhe jo vetëm pozitive, ne flasim këto edhe për problemet e shumta, qoftë për fëmijët. Jo me prapavi negative. Edhe senzacionale. Senzacionale se po. Është obligimi ynë që të kemi edhe në emision. Po, mirë. Gjone, vet numri për 25.000 pacientë në një klinikë. Për shembull të syve, mos flasim tash të ginekologjia që ndodh, ose në traumatologji, nuk e di, mund ma merë mendja që është 4 herë ma shumë se ky numër, ose nuk e di, në infektologji, që ne tash të shkojmë të ambulanta e tyre urgente, dhe të shifni sa pacient ka. Unë jam krenar që punoj në qendrën klinike Nëna Tereza, jam krenar edhe i falenderojmë njerëzve që ma kanë dhënë rastin, dhe besimin që të jem në këtë qendrë klinike dhe dëboj çmos që aty të punsohen mjekët më të mirë, jo të jetë primare, ku e di unë, ngjyra, mbiemri, nuk e di, por aty të jenë më të mirët. Ne e përgatitëm edhe një program të tillë, po do të shohim sa ai do mund të realizohet. Po tash janë pjek kushtet, se edhe vetë pacientët janë më të edukuar se më parë. Tash ju keni pacient i cili vjen dhe gjatë anamnezës kur bisedoni ai t'i jep mbi 60% diagnozës. Të ndihmon shumë. Ju faleminderit, doktor. Ju dëshiroj sukseset e më të tëjme. Ju uroj festat e fund vitit. Edhe juve uroj vitin e ri 2018, shumë suksese në punën tuaj dhe faleminderit që më dhatë mua hapësirë në emisionin e fundit të kështu që lojtja, kështu. Po, faleminderit edhe njerë. Faleminderit e juve. Shikues të nderuar, kaq për sonte, urime para se gjithash festat e fund vitit, kush cilën fest e feston, e di se do kemi edhe ne një paus të shkurtur, dhe kështu që ma mërmenja që aty ka data e 8 janar, do jemi sërish bashkë, me shpresë se do në ndiqni dhe do jemi, dhe me thënë bashkë, ashtu si që kemi qenë tani më plot, po thuaj se 400 emisione të plota. Unë ju dëshiroj para se gjithash shëndet dhe gjitha tjerat pastaj vinë me renë. Natën e mirë.